Efit nuk i del e kesha me Dean, do bëjmë gati valigjet e tua. Efit nuk i ka dal e kesha me Dea Michelle pasi ishte kjo e fundi që e qojnë në nominime Kiarën dhe Luizin. Aso kohë konkurentja u largua nga shtëpia, mirë po mbrëmjen e djeshme u rikthye sërish dhe duket se do bëjnë çmoll që ta nxjerr Dea Michelle jashtë. Ajo ja ka thënë në sy Deas këtë gjatë darkës me një herë pasi është rikthyer. Kjo gjë duket se e ka bërë që Efit të vi me shpata në duar kundrejt saj.